Thuajse i gjithë Italia ka përjetuar që në orët e para të mëngjesit një kaos total. Protestat masive në kryeqytetet kryesore kanë bllokuar sektorin e transportit publik. Një pjesë të madhe të shëndetësisë, shkollat janë mbyllur ndërsa gjendja në rrugë ishte kaotike. E nisur si një manifestim i punonjësve të arsimit në Rom, nxënësve, mësuesve dhe prindërve. Protestës u bashkuan dhe punonjësit e transportit apo thjesht punëtor, duke bërë që numri i tyre të arrinte në 300.000. Shkaku i protestës janë reformat e qeverisë Berlusconi në transportin publik, shëndetësi dhe kryesisht në arsim. Propozimi për shkurtimin e 87.000 vendeve pune në 3 vitet e ardhshme, ridimensionimi i shkollave në 15 ditë apo klasa të veçanta për të huajt, kanë gjallur irritim tek drejtuesit e shkollave, mësuesve, nxënësve dhe studentëve, duke i konsideruar këto si politika raciste, ndërsa punonjësit e sektorëve të tjerë kërkojnë paga më të larta dhe siguri në punë.